Shtetërrëthimi për shkak të koronavirusit ka shkaktuar viktime në parë në Shqipëri, ku një 48 vjeçari ka dhënë fund jetës, pasi ai nuk ka përballuar jetesën larg familjes, të cilët kishin mbetur në Greqi për shkak të mbylljes së kufijve. Ngjarja e rëndë ka ndodhur mbrëmjen e djeshme ku 48 vjeçari Ylber Spahiu është vetvrarë me kalashnikov në banesën e tij. Burime nga policia bën me dije se Spahiu e ka ndërmarrë aktin e vetvrasjes në kushte të rënda psikologjike. Burimet konfirmojnë se viktima ishte prej disa javësh në gjendje të rënduar psikologjike për shkak se jetonte i vetëm. Pas bllokimit të kufijve, gruaja dhe dy fëmijët e tij kishin mbetur në Greqi ndërsa ai në Shqipëri. Kanë qenë komshinjt ata që njoftuan policinë pasi dëgjuan krismat në banesën e Spahiut, e cila gjeti trupin e 48 vjeçarit pa shenja jete. Trupi pa jetë u përcoll në morgun e spitalit rajonal Berat, ku do të mbahet derisa të tërhiqet nga familjarët.